Vrasja i Ines Hajrullës dhe Ervis Matodashajt në Vlorë ishte porosi për hakmarrje dhe për marrje nën kontroll të lojrave të fatit. Prokuroria posaçme mbyll hetime dhe dërgon për gjykim Leonard Luzi, Amarildo Nikolli, Muarem Koroveshi dhe Erio Zeino. Si një organizat kriminal, ata kanë siguruar kushtet dhe materialet për të vrarë Ervis Matodashaj dhe Ines Hajrulla në mars 2023 në Vlorë, e mbetur në tentativë. Në gjurmim të serisë së vrasjeve në Vlorë, SPA konkludon se Leonard Luzi është kushëri i Eri Gert Zeino i vrarë në 22 mars 2013 në Vlorë, ngjarje për të cilën u arrestua Ervis Matodashaj, Nadir Ferko dhe Aydin Sejdiraj dhe për mungesë provash ata dolën nga qelia. Leonard Luzi për të hakmarrë për kushëririn e tij Eri Gert Zeino i financuar nga një person ende i pa identifikuar, ka organizuar vrasjen e Ervis Matodashaj dhe Ines Hajrullës. Luzi ka krijuar grupin e strukturuar ku si ekzekutor ishte Shkodrani Amarildo Nikolli dhe ndihmës Muarem Koroveshi dhe Erio Zeino. Këta dy të fundit kanë sjell armët për Amarildo në Vlorë, kanë informuar në terren për lëvizit e objektivit të atentatit dhe më pas do ta largonin nga vengjarja. Por në 7 gusht 2023 në lagjin Uji i Ftohtë, vrasja nuk u bë mundur, pasi gjatë një kontrolli fizik ndaj Amarildo Nikollit, policia gjeti dhe sekuestroi pistoletën Pietro Beretta, një silenciator me 14 fishek në folet dhe fishek të tjerë, duke e vënë në pranga Shkodranin e paguar si ekzekutor. Më pas ai u bë bashkëpunëtor i drejtësisë. Katër të pandehur shkojnë në gjyq, por SPAK vjon hetimet në kuadër të një procedimi penal të ndar, i cili synon zbulimin e bashkëpunëtorëve të tjerë në kryerjen e veprave penale, edhe nga informacionet që pritet të zbardhen nga Amarildo Nikolli.